Hetuesit besojnë se avioni linjës ajrore maleziane mund të jetë rrëmbyer dhe më pas ka ndryshuar kursin e fluturimit. Një zyrtari I qeverisë maleziane tha se persona me aftësi të mira fluturuese kanë fikur sistemin e komunikimit dhe më pas kanë ndjekur një tjetër rrugë. Sipas tij, kjo teori është përfundimtare dhe se tani policia po heton pilotët dhe pasagjerët e avionit. Ndërkohë, kryeministri malezian Naib Razak në një konferencë për shtyp konfirmoi se sistemi I komunikimit I avionit është shkëputur qëllimisht, çka lë të nënkuptohet se mund të jetë rrëmbyer. Razak tha se të dhënat e reja satelitore që konsiderohen si shumë të besueshme tregojnë se sistemi I komunikimit u çmontua dhe më pas mjeti fluturues ndryshoi kursin duke u kthyer sërish në Malezi dhe më pas fluturoi drejt Indis. Sinjalet satelitore tregojnë se avioni vijoi të fluturonte edhe për 7 orë të tjera pasi ndryshoi kursin. Kryeministri Razak tha se tashmë autoritetet po përpiqen të gjurmojnë avionin përmes dy korridoreve të mundshme, në kufirin e Kazakistanit dhe Turkmenistanit përmes Tajlandës veriore dhe në jug të Indonezisë drejt pjesës jugore të Oqeanit Indian. Ai tha se hetimi ka hyrë në një fazë të re dhe se janë ndërprerë kërkimet në detin e Kinës së Jugut. I pyetur nëse avioni mund të jetë rrëmbyer, ai u përgjigj: "Po hetojmë të gjitha pistat për të kuptuar se cila ishte arsyeja që detyroi avionin të ndryshonte rrugën." Kryeministri deklaroi se ndryshimi I kursit është bërë qëllimisht nga dikush brenda avionit. Ndërkohë, një ditë më parë, zyrtarët amerikan thanë se avioni I zhdukur I kompanisë Malaysia Airlines me 239 persona në bord mund të jetë rrëzuar në Oqeanin Indian.